A i do të vi. Toka ishte zbukuruar me lullë në gjyra në me insekte të vogla dhe me fruta të shumë lojshme. Fëmijat vraponin, zojsht fluturonin dhe lumejnët rridhnin. Kjo botë nuk ishte e luntur, edhe pse gjdo vendi saj ishte i bukur. Mbi ndonin gjarje të qëdiqme. Njerëzit e kishin harruar Allahun e lartë, i cili ua kishte dhënë këto mirësi. Ata nuk a adhuronin atë, për adhuronin gjyrat të tjera të ndryshme. Ti kush adhuron të zjarin, di kush dielin, ti kush lopën. Kërkonin dihëm nga lodra që i gdhenin nga gurët dhe drurët, nga ato që quheshin idhuj. Edhe pse Allahu ishte ai i cili e kishte krijuar gurin, zjarin, drurin, lopën dhe diellin, dhe ai ishte i cili e meriton të adhërimin. I pasur i është të varfrin. Nuk i donin fëmijët vajza. Të varfrit dhe të moshuarit në në Ata nuk përkujdeseshin për të sëmurët. Shkur të thënë, nuk ishin as pak respekt ndaj njëriut dhe nuk i zbatonin ligjet. Kjo bot e kishte e vështirë t'imbante në vendet e sajtës bukuruara si gjenet njerëzit e tillë, ignorant dhe pa dashuri. Allahu i lartë, që nga Hazreti Adem e deri atëherë, pa dërguar shumë pejgamber. Profetët i ftonin njerëzit që të adhuronin Allahun dhe u atërhiqnin në vërejtjen që të mos ndaheshin nga rruga e drejtë, nga mirësia dhe drejtësia. Por njerëzit gjithmonë ju bindën shejtanit dhe i harruan urdhrat dhe ndalesat që i patën sjell pejgamberët kishtë e kaluar një komë shumë se 500 vjet nga ardhja e hazretit isa. Tashmë kjo botë, po e priste e pegamberin që të thonte, ndalë pa drecive, dhunave dhe liksive që ndodhnin. A i do të vinte edhe do të i të kësaj bote, drecin, pachen dhe mirësin. Mirë, po kur do të vinte a i?